është të vështirë të imagjinosh anë vetë fëmijët kur i mungon krahu më i fortë i ti e që është babaje. E vështirë të vazhdohet jeta pa praninë e ti, por krenaria e madhe që kemve për babajnë trimin tonë të pa trembur, na bënd të vazhdojmë për para, duke kujtuar që u bëhëro për vendin tonë, ku dashuria dhe përkushtimi për adheon jam amanet për ne. Një vit pa ty, babi, heroi Kosovës. Një vit me plot sfida, një munges që shka në rritet, ku asgjë nuk e përmbush bëshlëkën që ka lënë brenda nesh. Të jetosh në zemrat atyre që le pas, do të thotë të mos vdes të shkurë. Ishe dhe do të mbejtës gjithmonë krenaria familjes dhe shtetit thunë. Për shënë në poqën e amshushme, u hërojim.